Në gjykimin tim, kjo në kupton që kjo drejtësi kontrollohet dhe është një drejtësi me regji nga kryeministri i vendit sot. Do të ishte fatkeqësi nëse do kontrollohej nga ndërkombëtarët, sepse do binte sovraniteti i vendit, por dhe kontrolli që kryeministri i bën kësaj drejtësie do të marrë një rast konkret. Unë personalisht kam depozituar në SPAK akuza për 45 milion euro tendera abuziv. Për asnjë nga këto akuza të dokumentuara, të faktuara, të vëna në dispozicion çdo lloj dokumenti të nevojshëm, SPAK-ut nuk ka nisur një hetim. Dhe ndërkohë ç'a ndodh? Po e di në autorisë kanë nisur hetim. Sepse nuk kthejmë përgjigje. Fakti që kam dërguar dhe shkresë zyrtarisht dhe është detyrim ligjor të kthej një përgjigje nëse ka një hetim apo nuk ka një hetim. Jo detajet e tij. Nisur nga praktikat njerëzve që unë njoh privat, po flas. Cilët kanë bërë ankesa në SPAK, në momentin që nuk ka patur, si pas SPAK-ut, të shi pasaj, si e gjykojmë SPAK-un, që është tjetër, po si pas gjykimit SPAK, nuk ka patur indice për nisur një hetim, i është kthyer një letër përgjigje, dhe ku i është thënë, Zoti Hoxha, Zoti Balla, në morëm ankimin tuaj, ndërzim, basi ankimin, ne mendojmë që nuk ka temi baza për nisë një procedurë etimore. As kër letër nuk është kthyer. Fakti që së është kthyer përgjigje, dhe as kërkes për informacion sërish nuk është kthyer. Prezumon që... Që do të thotë, dhe nëse flasim për zbatim në ligjit, unë jam drejtuar një loj si që janë ligjit në fuqi. Po dhe si të drejtën për marë informacion. Jo, nuk e pare qykoj. Si mund të pare qykoj të drejtin e re, e cila pak të nga ana sasior. Ka diçka. Ka godidur qeverin sot, ka diçka. E sot me si qeverin e djeshme. Ka diçka. Do besoj ke kjo drejtësi, ditën që Edi Rama do tjetë në bankën e të akuzuar për korupcion. Po pse nuk e beson tani që është Sali Berisha në këtë bankë? Ta them se nuk e besoj. E parë njërë që mënyra dhe praktika se si ndoqen për Zotin Berisha, ishte një praktik e gabuar. Që kërkoj Zotin Berisha? Shkelje kushtetutës, qoja parlamentit, këtë lojgje, sepse është deputet, është kryetari opozitës, është lideri opozitës, dhe në një vënd demokratik, kur një opozit ka 12 vjetë që është në opozit, ndërkoj që ne kemi zvëndës kryeministrin të ratisur, nuk e dim ku e kemi, ishtë zvëndës kryeministrin e vëndit. Kur kemi ministra të kësaj qeverie, për para drejtësis, janë në burg ose janë mbyllur hetimet për procedur, apo janë për personën e hetim. Ose janë personën në hetim. Pra, me Zotin Berisha, me Zotin Berisha, ndodhi një praktik që u përdor vetëm ke Zotin Berisha. Nuk u ndoq e njëta praktik si që u ndoq me gjithë deputetot që kanë qenë hetim nga drejtësia. Dhe Zoti Berisha që ka deklaruar? Ka deklaruar shkeljen e kushtetutës që në fillim. Dhe që në momentin në parlament kërkesa, momentin që ata ka qenë masa për arrest. Që në momentin që është njohur që në momentin që është njohur me kërkesën e SPAK-ut drejtuar kuvendit drejtuar kuvendit po pse Ilir Besha po e bën? Po e bën Ilir Besha? Të Shqipëris, Zoti Berisha e ka deklaruar publikisht parim. Ilir Besha po e bën? Shkon atje, 40 milion kamera që i vërsulen, a i thot po, erda u parashita, rritë e torë brënda, dhe lashtë e thot po, të torë më pytën, si personë e tim, i lidhë me qërështin. Qa problemi ka këtu? Se zëtë a bëndë këtë Zotin Berisha? U shkelë kushtetuta që në nisje të këti procesi ndaj Zotin Berisha. Po pse më edhe personit tjetë, po shkon atje, si qdo njëri normal e thretë. Prokuroria shkon, sa herë drejtësia tre duhet shkojmë, por para se shkojmë, ka disa rregulla ligjore të cilat i kemi votuar. Parlamenti Shqipëris i ka votuar dhe është imuniteti i deputetit. Ndërko, në 2012, Zoti Berisha është njeriu i parë që ka deklaruar hajde t'i heqim të gjitha imunitetet për gjithë deputetet dhe t'jemi të barabar dhe u përshkua nga Zoti Rama. Dhe në këtë rast, ka thënë, në moment që shkon kërkesa në parlament, pa diskutim, prokuroria ka për detyrë në atë komisionin e mandateve të japi argumentat e saj dhe të marri autorizimin për atë çka kërkon. Dhe Zoti Berisha e ka deklaruar vetë që për aq kohë sa zbatohet kushtetuta, unë nuk i hiki drejtësisë dhe do përballem me drejtësi. Vetëm ka një ndryshim të madh midis asaj që kërkoi nga SPAK-u dhe asaj që kërkohet sot nga drejtësia nga Zoti Berisha, pasi SPAK-u e konsideron ato person hetim. Sot SPAK-u dje, më sakë,
nënshkroi me këtë autorizimin e Ben Krajës dhe Enkelele Milonajt arrestimin e Sali Berishës. Po vetëm në rastin e Zotit Berisha ka ndodhur që një person në hetim të kërkohet arrestimi i tij. Mund të ndodhë një rast të besoj lexuat përshkrimin e zbardhjen e vendimit të gjykatës. Ta kam frikë se arrestiset Zoti Berisha. Jo, sepse Berisha nuk është arrestuar në 1997 nga ky vend, jo më të arrestiset në shkeli vendimin e Italisë me atë shkeli vendimin e drejtësisë. Vendimi i drejtësisë, vendimi i parë i SPAK-ut është një vendim antikushtetues, sepse i privon të drejtën e lirisë një deputeti të Parlamentit të Shqipërisë. Heqja e pasaportës është privim i të drejtët të lirisë, sepse jo, nuk ketë drejtë. Jo si deputet. Çfarë e pengon si deputet? Do me thoni marrin pasaportën e thjesht jo diplomatike, si qytetar. Jo, më nuk e... Një sekund, falë. Çfarë e pengon? Unë kam i pyetje, kjo është logike. Se edhe ligje bazohet mbi logike, ka e logike. Ligje nuk janë kështu në ajër. Tash, çfarë e pengon? Po pse për rastin e Zotit Tahiri shkoi në kuvend kërkesa? Sepse...